përshëndetje. Ju jemi këtë momente me edicionin informativ të lajmeve këtu në Alpo Televizion. Ditën e sotme kanë mbritur peligrin nga Greqia për të zhvilluar homazhe në manastirin e Kërcyres ku pren eshtrat e 500 ushtarëve grek të rëngjët luftës italo-greke në vitin 1940. Pas ceremonisë, peligrinët janë drejtuar qafës së Kiçokut, vend ky ku u zhvilluar një prej betejave më të përgjakshme të luftës. Pelegrim nga Greqia kanë mbritur në manastirin e Kërcyres për të zhvilluar homazhet e këvarezat ku prenë eshtrat e 500 ushtarëve grek të rëngjët luftës italo-greke të 1940-s. Ka qenë një organizim spontan nga ish generali grek në pension i cili e ndërmer këtë iniciativë për herë të 5 rallazi. Gati 80 pelegrin kryesisht të moshuar kanë dashur të nderojnë të rënët e luftës në territorin shqiptar gjatë konfliktit të dytë botëror në fillim të viteve 40. Ceremonia në varezat e ushtarëve grek në manastirin e Grykës së Kërcyres ka qenë larg protokollit të zakonshëm, por i thjesht duke iniciuar vështirësi me një mesh për ndertë të rënve më pas vendosjen e një kurore të përbashkët për ta finalizuar me ekzekutimin e himnit grek. Ish generali në pension Yorgos Yeordidis në një intervistë dhënë për mediat nuk ka kursyer vlerësimet për autoritetet shqiptare policore dhe sidomos ato qendrore për facilitetet e ofruara për gjatë dy ditëve të prezencës së tyre në Shqipëri. Gjej rastin të falenderoj publikisht Ministrin e Brëndshëm të Shqipërisë, i cili na kanë garantuar dhe garanton mbrojtje me forca policie, të cilu dhe na udhëzojnë. Por kam një pak kënaqësi për doganën. Pardje në doganën e qafë botës, na kanë bërë një kontrol shumë të imtësishëm, ma di ofendues. Na hapën valigjet një nga një, biles të gratë, kanë kontroluar dhe të krobat. Unë kam qenë oficer pra NATO-s, kam bashkëpunuar me oficer shqiptar dhe me ish shefin e shtabit të përgjithshëm, që ku ka ardhur në Greqi në vitin 1998. Pyeta punojësin e doganës dhe mu drejtua se ishte urdhër. Gjërsa ishte urdhër, si që tha ai, nuk e vura në pozit, po për mua ishte ofendim. Urojmë që vitin e arshëm të mos përballim të tilla situata. Ata kontroluan dhe tek dhuratat që kishin për shkollat e minoritetit. Si që ishin kompjuterat, printeret, laptopat, të cilat i grisin të gjitha, kontroluan dhe grisën edhe fletat e formatit. Nga kontroli që u bë, nuk duke që e kishin bërga vetja, por ishte një urtë nga lartë. Uroj që të mos bëhen të tila gjëra. Pas ceremonis, peligrinët janë drejtuar qafës së Kiçokut, aty ku u zhvilluar një prej betejave më të përgjakshme të luftës italo-greke në teritorin shqiptar. Ndërkohë që nesër ceremoni të ngjashme do të zhvillohen edhe në varezat e ushtarëve grek në fshatin Bularat. Organizata e Kombeve të Bashkuara në bashkëpunim me grupet vendore në Gjirokastër zhvilluan sot një takim në kuadër të përmbushjes së objektivave botërore të zhvillimit. Ambasadori italian nga ky takim dha një mesazh politik ku fton majorancën dhe opozitën për të ulur në dialog dhe për të patur shanse nëse duan hapjen e negociatave. Sot në Gjirokastër u zhvillua një takim tematik kushtuar objektivave të zhvillimit të qëndrueshëm dhe mënyrës si përkthehen këto objektiva madhor botëror në nivel lokal. Në aktivitetin e organizuar morën pjesë kreu i bashkisë zoti Flamur Golemi, prefekti zoti Astrit Aliaj, kreu i këshillit të qarkut zonja Lindi Tarova, deputetja zonja Artemisa Malo, drejtor të agjencive pra bashkisë, si dhe kryetar bashkisë nga qytetet e qarkut tonë. Këti takim ju bashkuan koordinatori përheshëm i organizatës e kombeve të bashkuara Brian Williams dhe ambasadori italis në vendin ton Alberto Cutillo. Kryebashkiaku zoti Golemi vlerësoi mbështetjen e agjencive të OKB-s dhe për kontributin e tyre në Gjirokastër dhe bohoi që fal bashkëpunimit me OKB-n do rris kapacitetet e shërbimeve pran bashkisë. Do ta falenderoj patjetër edhe për suportin me gjithë agjencitë që tashmë veprojnë në Gjirokastër. Zotin Brian përmendja disën, nuk ndje mirë që sot bashkia Gjirokastër të One Stop Shop nuk ka përvajtës të vetë, shumë shpejt disutuan dhe me Zotin Brian, edhe bashkia Gjirokastër gjithë shërbimet e vetë do t'i ofroj prana disës, është supporti i UN-it, është supporti i agjensive të UN-it, unë e falenderoj pa fund dhe mora dhe fjallën e Zotin Brian, pas takimit që bëm në zyrën e kryetarit bashkisë dhe pasi zoti Brian mori dhe qelësi në qytetin tonë, që zoti Brian dhe agjencitë e UN-it do jenë më prezent në Gjirokastër. Koordinatori përhershëm i OKB-s Brian Williams u shpreh se Gjirokastra ishte vendi ideal për ta përçuar këtë mesazh, sepse është vendi ku siç ruhet e kaluara duhet të ruhet dhe e ardhmja. Kjo arrihet nëpërmjet shërbimeve që bashkitë duhet të ofrojnë për komunitetin.
Here in Gjirokastër. Në qytetin Gjirokastër, zona e trashëgimisë botërore të UNESCO është vendi perfekt pikërisht për të përçuar këto lloj mesazhe, për të ruajtur të kaluarën, për të ruajtur mjedisin dhe për të ruajtur të ardhmen. Dhe bashkitë kanë shumë për të bërë për të arritur pikërisht objektivat e zhvillimit të qëndrueshëm. Ato mund ta bëjnë të duke mbrojtur mjedisin e tyre, duke ofruar shërbime për komunitetet e tyre në bashkitë e tyre. Dhe jemi vërtet shumë të lutur që jemi në qytetin Gjirokastër, pasi çdo vit në ky qytet vizitohet nga gjithnjëherë më shumë turistë. Dhe në qytet Gjirokastër ka shumë organizata të ndryshme botërore dhe të kohën bashkuar që bashkëpunojnë dhe ne shpresojmë të thellojmë bashkëpunimin me Bashkinë e Gjirokastrës dhe vetë qytetin e Gjirokastrës. Atëherë PNUD aktualisht po punon me bashkinë për të krijuar për të rritur kapacitetet e bashkisë së Gjirokastrës dhe ka punuar bashkëpunuar gjithashtu me Adisën, është dalesa vetme qeveritare për të ndihmuar qytetarët e Gjirokastrës në marrjen e shërbimeve të tyre. UNICEF-i gjithashtu bashkëpunon me shkollën në mënyrë që arsimi të jetë sa më gjithëpërfshirës, domethënë që familjet roma të varfra, minoritetet ndryshme etnike të përmarrin arsimin e nevojshëm dhe sa më cilësor. UNHCR gjithashtu bashkëpunon me autoritetet kufitare dhe me bashkitë në mënyrë që të gjithë emigrantët që vinë në Shqipëri, gjithë asil kërkuesit, të kenë të gjitha të drejtat tyre të respektohen në mënyrë që ato të mos shfrytëzohen nga grupe të ndryshme merren me trafikimin e qenërorë. Punësimi është vërtet një problem ngado, por mos harrojmë që në qytet Gjirokastër çdo vit më shumë kemi një rritje të numrit të turistëve dhe ekoturizmi është një mënyrë shumë e drejtë për të zhvilluar qytetin dhe të pasur një ekonomi të qëndrueshme. Albania's European Union aspirations. Ambasadori italian Alberto Cutillo është prehur se objektivat e zhvillimit të qëndrueshëm janë një sfidë që përket të gjithëve. Më pas u ndal vetë pjesa hapjes së negociatave nga shteti gjerman, ku ka deklaruar se zgjidhja krizës politike është një objektiv kryesor për një vend që kërkon të aderojë në Bashkimin Evropian. Cutillo ka ftuar partitë politike të ulen së bashku dhe të zgjidhin problemet që kanë, duke e vënë theksin tek reforma zgjedhore. Sipas tij, negociata duhen hapur tani. Sono due discorsi per noi distinti sulla crisi politica, evidentemente Atëherë të janë dy çështje të shumë të ndalueshme njëra tjetrën. Nga ana problemeve çështjeve politike, kuptohet nga në Itali kemi një pozicion shumë të qartë, pasi ne gjithmonë pretendojmë në zgjidhjet e çështjeve probleme politike, pasi që një vend të ketë një zhvillim, sidomos nuk ka një objektiv kaq të rëndësishëm siç është adhërimi në Bashkimin Evropian, zgjidhja e çështjeve politike është problemi kryesor. Dhe prandaj përfitojmë këtë rast që të ftohet të gjithë partitë politike ose angazhe politike që të ulen në tavolinë të zgjidhin ato problemet të përbashkëta që kanë duke filluar nga reforma zgjedhore. Atëherë pse për këtë etapë së negociatave, Shqipëria ka përmbushur kushtet e saj pra për disa kohë tashmë dhe nuk e kuptojmë pse u vendosën këto kushte të reja. Dhe ne mendojmë që negociatat do të hapen sa më parë. Atëherë kemi parasysh që hapja e negociatave nuk do të thotë që ti je pjesë e Bashkimit Evropian, por do të thjesht hap një shteg, të cilën Shqipëria duhet të ndjeki. Dhe kjo është një shteg që e përgëzon Shqipërinë që mori të hap drejt të shtegën. Por kjo është një shteg i cili vërtet do ketë shumë detyrime për Shqipërinë dhe kërkon që të gjithë palat politike të janë të angazhuar për të drejtë misionit të përbashkët. Ky takim u zhvillua në kuadër të javës së objektivave botërore, e cila mbart aktivitete që synojnë rritjen e ndërgjegjësimit mbi objektivat e zhvillimit të qëndrueshëm në gjithë vendin. Pas rreshjeve të shiut në qarkun e Gjirokastrës kanë dalë edhe problematikat e para në furnizimin me energji elektrike, ku zonat problematike mbeten fshati Nivic, pjesë e bashkisë Tepelen dhe lagjet e sipërme të qytetit. Drejtori i OSHE-s Robert Lili pohoi se janë në teren për rikuperimin e gjendjes. Qarku i Gjirokastrës, si pasoi e motit të keq me rreshje të dëndura dhe shkarkimeve të fuqishme atmosferike, të cilat u bën ditët e fundit, rrjeti shpërndarjes energjisë është përballu me një sër avarish në zona të ndryshme. Drejtori i OSHE-s, zoti Robert Lili, pohoi se të gjitha fiderat që patën dëmtime nga stuhit momentalisht janë në gjendje pune fal grupeve të terrenit. Por problematik bete fshati Nivic në bashkinë Tepelen, ku janë dëmtuar dy transformatorët. Rikthimi i energjisë është i pamundur për shkak të dëmtimit të rrugës automobilistike dhe të lagjet e sipërme të qytetit Gjirokastër, Tunavat 1 dhe 2 dhe lagjet Zinxhira, ku ka pasur ndërprerje të vazhdueshme të energjisë elektrike. Nga situata e motit e krijuar në ditët parë së ditën e hënë në darkët, më konkretisht moti me rreshje të dendura shiu, me erë dhe me furtunë, krijoi në rrjetin elektrik defekte dhe si pasojë e kësaj një pjesë e mirë e qarkut të Gjirokastrës dhe e të gjithë rajonit që në mbulojmë, u përfshi nga stakimet e energjisë elektrike.
Një pjesë e këtyre stakimeve ishin stakimet e detyruara, ishin masa paraprake që në këto raste merr OSHE-ja për të siguruar jetën e banorëve dhe për të larguar tensionin në zonat ku kishte rrezikshmëri për jetën. Pjesa tjetër, dëmtimet që na krijoi kjo situatë ishin të shumta, ishin në fidrin e Kardhiqit, në fidrin e Dropullit, në fidrin e Lazaratit, në fidrin e Zagorie dhe një pjesë e mirë e këtyre fshatrave ngeli pa energji. Grupet tona të elektricistëve punuan pa pushim gjithë natën dhe ditën e djeshme, domethënë ditën e martë, në orën 12 pak a shumë situata ishte qetësuar dhe çdo abonent i qarkut Gjirokastër furnizoi me energji elektrike. Në fidrin e Kurveleshit, në fshatin Ivic, kemi pas probleme. Atë janë ndjekur dy transformatorë tensioni dhe fuqie dhe zona për momentin është e bllokuar nga rruga pasi rreshjet kanë pasur rrëshitje nga mali dhe është bllokuar rruga për të shkuar në fshatin Ivic për të bërë ndërrimin e këtyre transformatorëve. Për momentin kjo zonë ndodhet pa energji. OSHE-ja i ka marrë gjitha masat, ka tërhequr dhe transformatorët nga qendra dhe është në pritje të lirimit të rrugës për të vendosur transformatorët dhe për t'i dhënë energji banorëve të zonës. Ka problematika të erëpashme dhe këto vitet e fundit në lagjet e sipërme. Dunavat i parë, Dunavat i dytë, Zinxhira Mamala. Atje një shit, qoftë edhe më i lehtë që të jetë, bie dritat më një herë. Nuk ka energji. Pse ndodh kjo? Atëherë, për lagjet e sipër përmendura, që ju sapo i thatë, është duke u përmbyllur investimi i tre fidrave 20 kV, të cilët bëjnë të mundur që i gjithë qyteti Gjirokastrës të kalojë në sistemin 20 kV. Ky sistem rrit sigurinë e furnizimit dhe rrit gjithashtu dhe cilësinë e furnizimit me nivel tensioni sipas parametrave europian. Kjo bën gjithashtu të mundur që të ulë dhe nivelin e humbjeve teknike në zonën e sipërmendur dhe në gjithë rajonin e Gjirokastrës. Ne jemi në fazën e fundit të lidhjes së këtyre abonentëve me rrjetin 20 kV. Domethënë, për momentin që flasim, grupet elektricistë dhe edhe të firmës kontraktore janë duke përmbyllur investimin dhe po bëhet lidhja e abonentëve me rrjetin e ri 20 kV. Dhe kjo do të bëjë të mundur sigurimin e furnizimit me cilësi dhe numri ndërprerjeve do jetë shumë herë më i kufizuar se deri tani. Tema e vendosur në emisionin Mirëmëngjes në Alpo Televizion ishte nëse do të arrihen të plotësohen 9 kushtet që Shqipërisë t'i hapen negociatat për në BE. Qytetarët e Gjirokastrës lidhur me këtë çështje shprehen optimist tek qeveria aktuale. Partitë kryesore gjermane CDU-CSU dhe SPD miratuan dokumentin që i jep dritën jeshile hapjes së negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Deputetët gjerman me gjitha të kanë vënë disa kushte shtesë për Shqipërinë, të cilat i kanë darë në dy etapa, me më prioritaret para konferencës së parë të antarësimit dhe 7 të tjera para se të filloj konferencë e dytë, ajo e hapjes e kapitujve të parë. Dy kushtet e vendosura nga Bundestagu para se të filloj konferenca e parë e antarësimit, e cila pritet të jetë nga pranvera e vitit të ardhshëm, janë funksionimi gjykatës kushtetuese dhe gjykatës së lartë, dhe miratimi i reformës zgjedhore. Sipas deputetëve, ligji i zgjedhor duhet të jetë në përputhje me rekomandimet e OSBO Dirit dhe të sigurojë një financim transparent të partive dhe fushatave zgjedhore dhe të bazohet në rezultatet e komisionit ad hoc për reformën zgjedhore. Përpunimi i draftit të hartuar aty duhet të bëhet në një dialog të hapur duke përfshirë të gjitha forcat politike, siç rekomandohet në raportin e Odirit të datës 5 shtator 2019. Thuhet ndër të tjera në dokumentin që siguroi Deutsche Welle. Para se të filloj konferencën e dytë antarësimit, para se të hapen dy kapituj të parë të negociatave, deputetët kërkojnë nga qeveria federale që të ketë konstatuar përmbushjen e këtyre kushteve nga ana e Shqipërisë. Zbatimi i ligjit për reformën zgjedhore. Fillimi i procedurave penale kundër gjykatësve dhe prokurorëve, të cilët me procesin e vettingut janë akuzuar për sjellje të dënueshme penalisht. Fillimi procedurave nga prokuroria dhe eventualisht gjyqësori kundër atyre që kanë pasur lidhje me blerjen e votave si dhe ecuri serioze dhe të shpejtë proceseve.
Gritja e strukturës speciale për luftimin e korrupsionit dhe krimit të organizuar dhe vënja në punë e saj. Sukses në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar në të gjitha nivelet, përfshirë edhe nisjen përfundimin e proceseve të paragjyqësore kundër zyrtarve dhe politikanëve të rangut të lartë. Këtu hyjnë hetime proaktive, eventualisht ndjekje dhe dënime penale në lidhje me korrupsionin dhe krimin e organizuar. Për parime të prekshme në reformën administrative, duke përfshirë verifikimin e punësimit të zyrtarve të lartë dhe drejtorve, duke mbajtur parasysh edhe kritikat për paregullësi. Një vendim përfundimtar për ligjshmërinë e zgjedhjeve lokale të 30 qershorit 2019 nga ana e gjykatës kushtetuese. Nëse vendoset mbajtja e zgjedhjeve të reja lokale, ato duhet të bëhen mbi bazën e ligjit të ri zgjedhor. Të njëjtën në brëmje, dokumenti pritet të miratohet në Bundestag. Kjo temë u diskutua dhe në emisioni Mirëmëngjes në ditën e sotme, ku ka pasur telefonata nga vende të ndryshme, por nuk mund të lëm pa përmendur dhe banorët e Gjirokastrës, të cilës shprehen se qeveria nëse do i realizon. Si mendoni, a do të plotësohen nëntë kushtet që t'i hapen Shqipërisë negociatat për në BE? Pa tjetër, mi vajs, ne arritëm afër fundit të vaj, që ne do futemi në Evropë, se zbënë, e do t'i plotësojnë. Dhe ato janë nënë pjetje, jo kryesore të që kërkojnë ata, po ka është për të sensibilizuar populli, mobilizohet, e të regullojnë gjithë këto gjëra me sira e me se cila në kone saj në dhe në saj. Po të arrija të plotsojnë nënë të kushtet që Shqipëria të negociojnë për në BE? Po edhe mund të plotsojnë, përse mos të plotsojnë. Ka shanset i kanë të plotsojnë. Nuk e di se që mund të bëhet, po në qofë se ne dhe do arrim të bëjmë ato nën kushtet, jo neve, po ajo qeveria tonë e përsosur, jo nën kushte, po ne realizojme 90 kushte. Po ne, avash, si që kemi zëmë, kështu do të bëti si. Kja të plotsoj nën kushte të bërë negociata për bëjen? Gjysmat janë të plotsuar, a kështu që do harri se zëbën? Në sa shaf, ja. Pa djedhur, mëndoj se po. Klasa jon politike, nëse mendon për të mirën dhe prosperitetin e vëndit, duhet që kushtet e caktuara t'i realizoj për të çuar më tej aspirata drejt bërjes pjesë e familjes evropiane të Shqipërisë. 7 lëkundje të forta tërmeti janë regjistruar gjatë natës së kaluar. Tërmeti më i fuqishëm ka qenë me magnitud 3.8 dhe me epiqendër pranë Kepit të Rodonit, ku nuk janë shënuar dëme materiale. Të tjera lëkundje të forta tërmeti kanë vijuar gjatë natës së kaluar, por edhe në mëngjesin e sotëm. Nga ora 22:27 minuta e mbrëmjes, deri sot në mëngjes janë regjistruar plot 7 lëkundje tërmeti. Tërmeti më i fuqishëm ka qenë me magnitud 3.8 Richter me epiqendër pranë Kepit të Rodonit. Ky tërmet është pasuar edhe nga lëkundje të tjera, ku i fundi sipas agjencisë më të madhe në botë për tërmetet MSC është regjistruar 2 orë më parë, përkatësisht në orën 6:29 minuta. Nga të dhënat e fundit nuk raportohet për pasoja në njerëz, dërsa kjo situat është shoqëruar me frikë tek qytetarët. Kjo ishte gjithçka e përgatitur edhe për këtë edicion informativ të lajmeve këtu në Alpo Televizion. Unë ju falenderoj që na ndoqët, bashkë ndajemi këtu. Mirupafshim.